Për mu thanë, falimderit, falimderit shumë. Jo që harrova, por e lash në fund, do më thonë, me përmenë, sepse është Bilbil, jo vetëm i frizoj, po mbar shqiptar, ai që filloj dasmën, ai që ka një zotë mrekullushëm, që bon muzikë mrekullushme, ka hite, Labinon Tahiri Labin, i të artukit i shumë fort për Labin. Keni bo dorës më nësi më konë diskotek. Duar të rgjitje për yllën e stradës, yllë kakuqe dhe ekipin e ti, ekipin e saj më falë. Një aplaus, Ferizaj. Arderi shumë. Yllë ka e din edhe Gjakove e din. Ani që Gjakove është me zonë dhe nam të malë, mikë pritësa. Por Ferizajlive nuk kanë troje shqiptare që ja u kalon më pikë pritësa. Nuk kanë. Kështu që edhe Amerika e ka bo venin këtu për arsye se na jena pikë pritësa. Ilë ka respekt ke bo atmosferë të jashtë zakonshme që shumë kongëtarë që janë meshkuj nuk din me bo atë atmosferë që ke bo të klumët e Zotit vashtë jetë gjatë edhe ju me koftë juve dhe familën tuaj, kolegë, e bravo për atmosferë. Mirë po, pangarësisht, aknon Ylka apo Labi, kush dhe që kërë? Mësë arë një kur, se dasë ma bëhët nga aspekti asaj fjallës popullore, që shodheni bëhët ku vendi. Pa e paskallë dhe ju, as Ylka s'kish mujtë me kallë të sotë e dasë. Falemderit. Darsën e veçantë, është të qysh ka fanë shpetimin e filmin. Dune njera me sikle se zbo Let's go!
ke sa te kam dash os veseli mfalni mfalni nuk jeni në shkollë ti kishur nxënës apo ndarsa bolaj bojn atmosferë kam mot volte di sa uje e kemi pozashni terone e ka shdo ti kal zoj zi kuje u vet kemi se un s'ka milione ka shdo ti kal zoj zi kuje u vet kemi se un s'ka milione hajde Shazia Fit ka peku për dia Zoti është një zvahet jetër E beso gjithë njerëzia Zoti është një zvahet jetër E beso gjithë njerëzia Asken honger, asken pije Kur vjen dita e praj rami Dash me naljen tim rakije Kur vjen dita e praj rami Dash me naljen tim rakije